Po, me qënë se jemi tek Zoti Meta, sot në fakt u pyet, por duket se nuk ka kthyer përgjigje përsa i përket fletë të thirjeve nga Ana e SPAK. Nërkoj që Zonja Kryemadhi ditën e djeshme ktheu një përgjigje për gazetarët. Ajo tha, edhe nëse ka një fletë thirje, çfarë të keqe ka. Pra, po supozojmë se Zoti Meta do të thirret nga SPAK. Për cilën çështje do të jetë ai në zyrat e SPAK? Së pari, mendoj që ne duhet të qartësojmë ose të jemi vetë qartë që Ilir Meta ka një qasje tjetër në raport me drejtsinë, ndryshe nga Partia Demokratike dhe nga Berisha. Berisha nuk shkon, ne e kemi parë që nuk e përfill. Nësa Zoti Meta këtu ndryshon katërsipërisht, do dhe nuk e ka bërë asnjëherë, sepse Berisha nuk ka shkuar në prokurinë asnjëherë, se ti e gazetar i ri, po e ka shpërfillur prokurinë, nuk ju njoh, ka thënë. Dhe Berisha bën dhe një autogol tjetër edhe me rastin e asaj që nxirr kushtetutën. Unë i referëm kushtetutës, kushtetutën nuk e ka njohur Berisha, sepse ne gazetarët e vjetër mbajmë mend disa gjëra dhe duhet i themi. Ndërsa Zoti Meta nuk e ka këtë qasje. Zoti Berisha ka të drejtën e asaj si çështje, sepse përpara e thash, përpara e Marbër Maltezit, ka shumë ministra aty që duhet të ishin para tij, se ja Marbër Maltezi nuk ka qenë as ministër, as drejtor, as gjë, nuk ka pasur funksion publik. Ndërsa Zoti Meta, për çështjet për të cilën ai është akuzuar, unë nuk e di për çfarë mund thirret ai, se vetë Zoti Meta ka bërë disa padi vetë, edhe Zonja Kryemadhi, dhe ato SPAK mund t'i thrasi dhe për padit që ata kanë bërë, dhe kjo është nërmane, sepse ja kërkojnë ose materiale shtesë, ose sqarime për tekstet që ata kanë shkruar. Dhe ne nuk e dim këtë se çfarë do. Jo, në statusin e një personi në netim flas. Jo, a ishin status, ne du t'jemi korrekt, sepse këshu hajde nëzitojmë tani, që Meta është arrestuar, Meta është arratisur dhe e këpusim aty dhe shikueshmëria ngrihet kurba e shikueshmërisë, kjo nuk është personale. Do të thonë nuk e marrën përsi për këtë. Do një guxim çik më ndryshe nga i normali kjo. Por mendoj që nuk është e jashtëzakonshme që Metën dhe Zonjën Kryemadhi ta thrasin në SPAK. Pse? Sepse janë bërë pjesë të SPAK-ut, ata vetë kanë çuar disa dosje atje. Po kanë denoncuar. Po pra, dhe ata i kanë denoncuar disa të tjerë. Kështu që nuk është e jashtëzakonshme kjo, edhe vetë ai e sqaroi sot. Por qasja e Zotit Meta është shumë ndryshe nga e Zotit Berisha dhe mendoj që qasje normale. Madje Zoti Meta sot është, unë besoj që lajmi sot është ajo që Meta e përkrahu pjesën e grevës urisë. Pse e them këtë? Sepse Zoti Meta ishte ai që iniciojë një grevë urie në vitin 2008. Është greva e urisë më rëndësishme në jetën parlamentare të në historinë e Shqipërisë politike, sepse aty ishte primparim themelor që sot vuan politika, madje vuan edhe Zoti Berisha, edhe Zoti Meta. Ajo e të bërit parti kryetar parti e shkatërroi demokracinë në Shqipëri. Edhe për majorancën e sot me të Partisë Socialiste, por edhe për opozitën. Dhe Zoti Meta bëri një akt edhe mbështetësit e tij me të vërtet parimor. Sot Zoti Meta tha, unë e kam bërë greve urista, kështu që në radhë të parë, nëse sot nevojitet një grevë,